Kjo është shenja më manipuluese e horoskopit dhe tiparet e saj shoqëruese. Cila është shenja më manipuluese e zodiakut? Akrepi është shenja më manipuluese e horoskopit sepse Plutoni dhe Akrepi janë element manipulues. Gjëja më manipuluese që bën Akrepi është që të duket si një gabim i madh të shkosh kundër tyre dhe të kërkosh besnikëri pavarësisht se çfarë. Ata duan që ju të besoni se mund t'i humbisni nga jeta juaj nëse nuk shkoni me ta. Nuk është ndryshe nga abuzimi emocional dhe nga çmimi. Të gjitha sekretet që i keni besuar Akrepit në të kaluarën mund të mos konsiderohen më konfidenciale dhe mund t'i bëjnë ato publike nëse jeni në dalje.